Hani tre hurma çdo ditë dhe do befasoheni me atë që i ndodh trupit tuaj. Nëse jeni në kërkim të një ushqimi shumë të shëndetshëm, atëherë ne kemi një sugjerim për ju. Bëhet fjala për hurmat arabike. Të konsumuara si super ushqim numër një në të gjithë botën, hurmat do të rregullojnë gjithashtu shumë probleme, duke nisur nga hipertensioni, niveli i lartë i kolesterolit në gjak dhe shumë sëmundje të tjera të zemrës. Kjo sepse ato janë të pasura me vlera që do të rrisin metabolizmin tuaj. Zbuloni në këtë video disa nga arsyet përse ju shërben ky produkt të përfshihet vazhdimisht në dietën tuaj. Janë të pasura me vlera të larta të hekurit, parandalojnë diarrenë, janë ideale për kapsllëkun, balancojnë humbjen e peshës, rregullojnë nivelin e kolesterolit, forcojnë zemrën dhe gjithashtu rregullojnë presionet tuaja të gjakut. Janë një zgjidhje shumë e mirë të konsumohen vazhdimisht në moderim për dietën tuaj të përgjithshme.